Ndërprerja vettingut për punonjësit e thjeshtë të policisë së shtetit konsiderohet e drejtë nga pjesa më e madhe e tyre. Në filtër do të jenë vetëm ata që do të marrin poste të larta në polici. Ministria e Brendshme shet arsyeshme se gradat e ulta nuk kanë nevojë të filtrohen. Sipas kreut të sindikatës së policisë Sadedin Fishta, ky është gabim i parë që u bë në fillim me miratimin e ligjit, i cili çoi në vonesa të shumta deri në anulim. Kthyen edhe herë tek ato kritikat që kemi bërë ne që në daljen e ligjit për vetimin. Që atëherë parashikuam që personeli i policisë në nivelit zbatues nuk do të merrte pjesë numri relativisht i lartë dhe që do angazhoheshin shumë struktura për të kalu këtë personel. Fishta konsideron se vettingu tek drejtuesit duhet të vazhdoj pasi efekti i korrupsionit tek ata është shumë i lartë se tek punonjësit e nivelit zbatues. Nivelet ulta është shumë i vogël se sa korrupsioni nivelet larta. Edhe pasojat që sjell një korrupsion niveli ult në raport me pasojat që vjen nga një drejtues policie e nivelit lart. Hetimet për të gjitha rastet e dyshimta të shpërdorimit të detyrës tek punonjësit e nivelit zbatues mund të bëhen nga SHÇB-ja, strukturë e cila në një farë mënyre pastron rastet e shkeljes së ligjit nga policët. Vetë strukturat e kontrollit të shërbimit të kontrollit brendshëm ministrisë kanë pas detyra funksionale në lidhje me hetimin e rasteve kur një punonjës policie shkel ligjin. Kjo strukturë ka ekzistuar dhe ka pas gjitha mundësi të hetojë dhe të marrin masë. Me ndryshimin së shpejtit të SHÇB-s në agjenci të mbikëqyrjes policore rriten përgjegjësitë, ndërsa synohet hetim më i thelluar për të gjitha rastet e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës në polici. Puna AMP-s në këtë drejtim eviton vettingun për punonjësit e thjeshtë.